Asfalti është shkapërderdhur gjithandej. Rruga që e lidh rudin e Malisheves me sferkën e Klinës në këtë gjendje erdhi pas rreshjeve atmosferike të ditëve të fundit. Kjo situatë vuri në pahe dhe punën që u krye këtu 9 muaj më parë. Kritika kryesore është për hollësinë e asfaltit. Disa banorë që i solli këtu kurreshtja i kanë me vete edhe mjetet e matjes. Mesatarisht asfalti është i trash 5 cm, por kjo nuk është mënyra e vetme. Si njësi matë se këtu mund të përdoret edhe ky burek që ka trashësinë gati sa asfalti. Vlerësime në këtë pjesë bëri të dielën edhe kreju Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, që pranoi se dëmet mund t'jenë shkaktuar edhe nga puna e shpejte jo cilësore. Por rruga Rud-Sferk është kontraktuar në kohën sa vetë Haradinaj ishte në krye të qeverisë, veç se Ministria e Infrastrukturës e udhëhequra aso kohën nga Palekaj sipas dokumentit të siguruar nga Klan Kosova, e kishte obligim vetëm financimin e projektit. Dhënien e tenderit 270.000 eurosh për kompanitë të reja dhe Euroasfalt e bëri komuna e Malisheves. Këta të fundit thonë se pas shtrimit të asfaltit ishte vlerësuar se puna është kryer si duhet, ndërsa tashmë janë duke analizuar situatën. Varsisht prej rezultateve që dalin, secili organ, secili zyrtar apo kompania përkatëse e mban përgjegjësinë vetë. Në anën tjetër, përgjegjësinë nga vetja po e heqin në komunën e Klinës, në cilën gjendet një pjesë rrugës. Në pjesën më madhe është në Malisheves, edhe ne s'kim pas kompetencë. Televizioni nuk arriti të bije në kontakt me punkryerësit e asfaltit të dielën. Sidoqoftë tjetë, banorët po kërkojnë që uji të mos shpërndahet në përfshatra. Që ki kanal ka vazhyt me bo ma gjanë, po gjeftu ma felle ma gjanë. Fatë të ngjashëm patën edhe banorët e Grabovcit të Fushkosovës që rrjedha lumit Drenica u aprishi asfaltin. Por rrugën e bëri të kaluash me njërin nga banorët vullnetarisht. Pa e bu një lloj bariere, edhe me qumën altë, po s'na kanë dëgju, vëlla, dhe ja që gjenjë shush përshërën edhe. Komuna në një postim në Facebook tha se nuk ka banor të izoluar dhe se të njëjtit mund t'i përdorin rrugët alternative për televizor.